Sot shënon data 1 gusht dhe kjo ditë e parë muajit ka përkuar me një ditë pushimi. Ndaj dhe plazhet kanë pasur një numër të shtuar pushuesish krahasuar me një javë më parë. Temperaturat e larta të kësaj të diele kanë bërë që të jenë të shumtë ata që kanë zgjedhur bregdetin për të pushuar. Në plazhin e Durrësit dhe më të madhi në vend, via bregdetare ka qenë mbushur sot me pushues. Durrësi vazhdon të mbetet zgjedhje për vijën e tij bregdetare, rërën, ushqimin dhe çmimet favorite. Dita e sotme ka mbushur shumë prej plazheve private dhe ato pak publike të ngelura në këtë qytet. Uji ngrohtë ka mbajtur të mbërthyer pushuesit në det, ndërkohë që krahasuar me një javë më parë, sot shihet qartë që kishte më shumë pushues. Shqiptarët e Kosovës vazhdojnë të qëndrojnë besnik qytetit të Durrësit, duke zgjedhur të pushojnë në plazhet e tij, pavarësisht situatës ku ndodhemi për shkak të koronavirusit. Ata shprehen për kamerën e televizionit Adrianet se Durrësi është destinacioni i pushimeve prej shumë vitesh, sepse këtu ndihen si në shtëpi. Si po ja kaloni? Mirë shumë, bukur. Faleminderit. Nga Kosova, pe Prishtinë. Sa ditë keni që po pushon? Që 5. Nga keni ardhur? Nga Vrsheva. Si jeni këtu? Mirë, po nuk është hera po se vim këtu, na vim gati 18 vite rregullisht. Përveç vështirësive të COVID-19 ju vazhdoni të qëndroni besnik Durrësit? Po, pse jo? Venditon. Pushuesit shprehen se shikojnë përmirësime në kushte në Durrës nga viti në vit, dhe kjo duket se ka bërë që të mos mendohen dy herë për sjelljet e tyre. Sigurt shumë. Por kushtet si ju duket? Kushtet gjithë e më mirë, çdo vit e më mirë të shkuën. Kjo është fundjava e parë që Durrësi ka regjistruar një numër të tillë pushuesish, ndërkohë që do të jenë ditët në vijim që do të tregojnë nëse kemi pushues që sot nisin zyrtarisht pushimet në Durrës apo ata janë thjesht pushues ditor.